Në fakt do të diskutojmë nëse është vërtet një normalitet i ri dhe kur flasim për një normalitet të ri kam parasysh nivelin 99 lekë që prej disa ditësh qëndron moneda europiane, është nënshmuar ndjeshëm, sidomos gjatë këtij viti ka përfunduar sezoni turistik, po duket se tregu ka mjaft valutë për të mbajtur kursin e këmbimit në këto nivele dhe kemi një super lekë që po dominon jo vetëm euron, por edhe dollarin veçanërisht që ka zbritur në nivele mjaft të ulta, ndërko ka një tendencë rritëse, po themi, për poundin sa i takon ditës së sotme. Kush fitoi dhe kush humbi nga euro? A do të qëndroi euro pra 99 lek, pra nivelli 100 lek do tjetë i largët? Është ky normaliteti i ri që vion edhe më tej, kemi më efekte faktor sezonal që ndikojnë kursin e këmbimin? Kam kënaqësinë që ti diskutoj këtë çështje me zotin Dritan Vakaj, drejtor ekzekutiv i Shoqatës së Zyrave të Këmbimit Valutor. Mirë se erdhët në Money Report. Ne kemi diskutuar vazhdimisht që është një normalitet i ri dhe kishim parasysh nivelli 100 lek. Dhe po të zbriste poshtë 100 lekve dhe efekti që psikologjik po themi që shkaktohej edhe tek njerëzit ishte paksa i asaj periudhës që euro ishte 140 lek. Tashmë do të qëndrojmë në këto nivele, poshtë 100 lek është zyrtarisht mund themi sigurisht nuk mund bëjmë një parashikim për euron se sa do të qëndroj, po jemi në këto nivele prej disa ditësh tashmë. Jemi, edhe është e vërtet që jemi në këto nivele, ajo që ka vjetër është që ne patëm një rritje të turizmit, sigurisht jo ndoshta në pritshmëri tepër të larta, por pa diskutim rritje krahasuar me vitin e kaluar, por nga ana tjetër vërem që pavarësisht se kemi rritje të turizmit në një farë mënyre konsumi ka qenë relativisht më i vogël. Megjithatë, oferta në treg e euros vazhdon vetë të lartë, ndërkohë që kemi një lloj le të themi frenimi të ofertës së lekut në treg. Pra qeveria nuk po shpenzon, ndërkohë po mbledh dhe ka arritur të mbledh më shumë taksa për shumë arsye, qoftë të ardhat nga turizmi, qoftë nga importet, eksportet vazhdojnë të mbesin relativisht të ulta, kemi rritje në rrogave të cilat në një farë mënyrë dhe ato kanë ndikuar në të hyrat në buxhet sepse kemi qoftë tatimin mbi tavla personale, kemi kontributet për sigurime shoqërore. Që janë edhe një peshë rëndësishme për buxhet. Që janë pa diskutim që janë një peshë rëndësishme. Sigurisht Banka e Shqipërisë luajti një rol le të themi stabilizues gjatë pikut të sezonit, gjë që tani më duket qartë asaj që është më e frenuar dhe ndoshta e pandjeshme të paktën gjatë muajit shtator. Kështu që pa diskutim që euro vazhdon të mbetet në nivele të ulta dhe gjithë pritshmëritë janë që të vazhdoj të mbes. Bashk pa tjetër kemi diskutuar që poshtë 100 lekshit pa diskutim është një situatë shqetsuse, sepse realisht duke marrë në konsiderat stokun e shumë të lartë të euros në treg, pa diskutim që kjo është shqetsuse, sepse do thotë që kursimet, investimet në monedën euro vlejnë më pak. Pra, në një farë mënyrë duke marrë në konsiderat, pastaj edhe përdorimin e lartë të saj, jemi disi në një situatë paradoksale dhe gjatë ditëve të fundit në diskutimet dhe në debatet në këtë fushë, kemi hasur edhe një fenomen tjetër tek një nga vendet më të zhvilluar në Europë, që është Norvegjia, e cila po shfaq në një situatë, le të themi, paradoksale, por të kundën të në Shqipëri. Është një ndër vendet me rritje më të lartë ekonomike në Europë, një ekonomi e zhvilluar, me eksportet të larta, etj., por që moneda e tyre është e zhvlerësuar. Kështu që, le të themi në një herë... Ka një përmbysje, po themi, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë vendet e tjera? Jo, këtë doja të thoja vetëm me situatën paradoksale. Pra, pavarësisht se ekonomia jo nuk është ekonomi që po konkuron, eksportet po bien. Pra, kemi disa motor të ekonomisë që po performojnë mirë dhe disa të tjerë që... Nuk mund të themi që... Jo në pritshmëritë e dura. Jemi një ekonomi në rritje dhe një ekonomi e lakmushme, por pavarësisht kësaj, në këtë lloj situatë paradoksale, rolin kryesor, po themi, apo kontributin kryesor në uljen e ofertës e lekut, po e luan qeveria i cili është një ndër shpenzuesit më të mëdhenj përmes investimeve apo dhe formave të tjera të shpenzimeve që kryen në aktivitetin e saj të përditshëm.
Duke marrë parasysh se fluksi i sezonit turistik ka përfunduar le temi dhe e thash dhe më herët që me mbarimin e sezonit veror turistik, duket sikur kishim një lloj rekuperimi të kursit të këmbimit. Do të kemi këtë në vijim, nuk e kemi parë në shtator, edhe pse vjojmë të shohim turistë në rrugët e Tiranës, por jo vetëm. Do të thotë që qëndrojmë po në këto nivele dhe faktorët sezonal po shpërfillen nga kursi i këmbimit. Faktorët sezonal duke marë parasysh që ne po krijojmë, vazhdojmë të rrisim stokën e eurove, pra po të shikosh në depozitat në euro, vazhdojmë rriten, pra sasia e euros që ne kemi në qarkullim vazhdojmë rritet, përdorimi i saj vazhdojmë rritet, efektet sezonale pa diskutim që bëhen relativisht më të buta, sepse amortizohen nga stoku i lartë që kemi, por pa diskutim që të paktën deri nga mezi tetorit, në qoftë se ndjekim edhe trendin e vjetshëm, nuk është e prishme që ne të kemi mundësi apo të ndodhin situata që euro të forcohet në mënyrë të ndjeshme, sepse nuk ka asnjë lloj treguesi që mund ta ndikojë këtë. Shpresojmë që duke qenë se po fillojnë ndizen motorat e fushatës dhe qeveria pa diskutim do rris intensitetin e investimeve dhe të aktiviteteve të ndryshme qeveritare, të mund në një farë mënyrë ta stabilizoj përmes kësaj forme dhe kursin e këmbimit dhe euro të forcohet disi. U diskutua dhe vjetë në fakt në zgjedhjet që mbajtën, por nuk është se pati në ndryshim të kursi këmbimit. Me gjitha të, Banka Shqipërisë si autoriteti kyç ka bler her pas here valut në treg, për stabilizuar jo vetëm për rezervën valutore, por dhe për stabilizuar kursin e këmbimit. Janë efekte që janë pasqyruar, po themi tek kursi, si janë reflektuar? Pa diskutim, e kemi diskutuar edhe në vazhdim. Banka Shqipërisë vazhdon të ndjek të njëjtën politikë dhe qëndrim që tregu është i lirë. Pra kursi këmbimit është një treg i lirë. Por, përveç ndërhyrjeve të saj, qoftë për të rritur rezervën e vet valutore, si që ka kalendarin e parashikuar çdo vit, qoftë edhe për të shmangur, le themi, situata paniku, veçanërisht si vjet, ka ndërhyrë në treg duke blerë euro dhe pa tjetër që ka qenë një mundësi e mirë veçanërisht për të investuar në bondet gjermane si një ndër instrumentat më të sigurta për momentin në treg dhe më të pëlqyera për të investuar. Kështu që pa diskutim që Banka Shqipërisë luan një rol, është aty gjithmonë, e ndjek tregun e monitoron në mënyrë të vazhdueshme, por në situatën që jemi aktualisht e ka të vështirë ta ndikojë në mënyrë të ndjeshme. Pa diskutim, prezenca e saj në treg ofron besim. Dhe kjo është e domosdoshme dhe ata e kanë luajtur më së miri këtë pjesë, pavarësisht se vazhdojmë të themi që jemi ende në situatën kur vazhdojmë të kemi mbi 50% të transakcioneve të kryera në euro, gjë e cila na ka bërë dhe vazhdojmë na bën akoma dhe më të pafuqishëm. Që t'jemi të varur nga oscilacionet të kursit këmbimit. Pikërisht të transakcionet doja të ndalëshën, në fakt. Ka pasur edhe një kërkesë të guvernatorit Sejko për të ndalur këto transakcione. Ka pasur përpjekje nga Banka e Shqipërisë për deuroizimin, që duket se nuk kanë qenë efektive të pranuar tashmë dhe nga vetë banka. Megjithatë, në kushte të tilla që jemi në një euro të dobët, gjasat ka që të kemi një ndryshim të transakcioneve, pra të mos kryen më në euro, po ndihmon sado pak, po themi, në procesin deuroizimit, si është qasja? Problemi është, unë jam një simpatizant i flakt i deuroizimit për të pasur mundësinë që Banka Shqipërisë të ketë politikë monetare më efektive. Por, duke marë parasysh, atë që tham pak më herët, që kemi një stok shumë të lartë e euros në treg, një politik, le themi, e agresive drejt deurizimit, do si të një shkresim akoma më tejshëm të euros, që prap kërkon një maturi, kërkon një pjekuri dhe përgatitin e planëve afatgjata, që të jepën mundësi tregut të mos bjerë në panik dhe të përshtatet në mënyrë graduale. Kështu që e shoh në një farë mënyrë një rreth vicioz ku i jemi futur dhe vështirësitë serioze që ka qoftë Banka Shqipërisë apo dhe qeveria nëse do ta shikonte këtë mundësi apo do kërkonte të ndërhynte në treg në këtë formë për të shkuar drejt deurizimit. Sa kaq absolutisht mundësia që euro të kthehet në monedhë kontare është relativisht shumë e lartë.
është shumë e largët si mundësi, kështu që mundësia më e mirë është që qoftë qeveria, qoftë Banka e Shqipërisë duhet të ulen, të hartojnë një plan afatgjatë dhe t'ja paraqesin publikut, t'ja paraqesin tregut në mënyrë që të ofrojnë garanci dhe mundësi që tregut përshtatet në periudhë afatgjatë dhe të mos kemi edhe këto lloj situata shku ne kemi një 7 apo 8 miliard kursimet shqiptarëve në për banka, të cilat në një periudhë po themi 2 apo 3 vjeçare vlen 20 deri në 30% më pak. Çka është një humbje serioze për secilin nga ne si apo për secilin qytetar i cili është investitor në euro apo mban kursimet e veta në monedhën e euro. Flasim për një plan, po çfarë do rekomandonit ju si ekspert i fushës? Kemi gjithmonë një propozim, rekomandim që vjen nga ju. Kemi pasur një iniciativë të Bankës Shqipërisë për limitimin apo kufizimin e kreditdhënies në euro, e cila ndër vite nuk është ulur që nga 2018, apo themi kur kanë qenë hapat të parë të kësaj qasje. Kemi një mundësi tjetër që e kanë ndjekur vende të ndryshme, qoftë Bashkimit Evropian, Polonia, Hungaria apo Kroacia, disa kohë Maqedonia, Serbia, të cilat ndaluan kryerjen e transakcioneve të brendshme në monedhën euro, por denarin, dinarin apo monedhat e tjera, kunën monedhat e tyre lokale, të gjithë transakcionet e brendshme u kërkuan të kryhen në euro. Në monedhën lokale. Kjo i dha mundësi popullatës, i dha mundësi qeverisë, i dha mundësi bankave të kenë një politikë qoftë fiskale, qoftë monetare më të kontrolluar në raport me monedhën e tyre vendase. Pra janë të dy elemente, qoftë Banka e Shqipërisë përmes institucioneve financiare, ku ka mundësi të le të themi të diktojë apo të vendos rregulla operacional në këtë drejtim, qoftë nga ana tjetër hapi pamje fiskale qeveria mund të limitojë kryerjen e transaksioneve të brendshme në monedhën lokale. Kështu që këto janë të dyja elementet që në një farë mënyrë gradualisht do çonin drejt asaj që të gjithë transaksionet e brendshme do kryheshin në monedhën euro, në monedhën lek, kreditdhënia do jepej në lek, leku është një monedhë e sigurt, ne kemi një stabilitet. Ka treguar një qëndrueshmëri. Po të pak të në 20 vitet e fundit, leku nuk ka qenë një monedhë e cila ka pasur probleme qoftë me inflacion apo qoftë me deflacion, në dyja drejtimet. Ka qenë një monedhë e qëndrueshme, e besueshme. Banka e Shqipërisë ka treguar që është në nivelet e bankave europiane, le të themi, me politikat e saj, të cilat absolutisht në tërsinë e tyre kanë qenë efektive. Efektive. Kemi një sistem bankar absolutisht shumë solid, të mirë kapitalizuar, atëherë pse duhet që të kemi një përdorim 50 apo 60% të transakcioneve në edhe në euro, nëse i marrim në vlerë absolute. Në vlerë absolute, qartë. Duhet ju marrë një koment të fundit edhe për transfertat në euro, ato që diskutuat edhe ju, ka një rritje të ndjeshme sa i takon në raportit 8 mujor, kujt i atribuohet, kush janë faktorët, le të themi? Besoj një ndër elementet, dy mund të quhen si po themi pikat kryesore. E para janë transaksionet në industrinë e ndërtimit, në industrinë në fushën e real estate-it. Dhe e dyta janë ofrimi mundësive përmes sistemit që ka ngritur Banka e Shqipërisë për transfertat në euro së brendshme, të cilat tani më janë bërë ende më të lira dhe më të shpejta, kështu që në farë mënyrë njerëzit përderisa ju është dhënë mundësia të kryejnë këto monedha në euro, kryhen dhe me një shpejtësi gati 2 herë, 3 herë, në një herë më të lartë se që kryenin para disa vitesh, është bërë dhe kjo infrastruktura e ka mundësuar kryen e transakcioneve euro më lehtë se sa shkryme për parë dhe pa tjetë dhe më lirë. Zoti Vaka, ju falenderoj shumë që ishit sot në Money Report dhe për gjithë analistët detajuar. Faleminderit.